Universiteti Aleksandër Gjuvani në Elbasan edhe në prag të këtij viti akademik ka ruajtur thuajse të njëjti nivel regjistrimesh pas raundit të parë. Ashtu si në vitet e mëparshme, kërkesat e kandidatëve për student kanë qenë maksimale në Fakultetin e Mjekësisë së Përgjithshme dhe atë të biznesit. Në Universitetin Elbasan janë regjistruar gjithsej 836 student ose 20% të numrit të parashikuar të studentëve. Në përvërur e ndekët e fakultet e shëndëtsis, dhe më fakultet e shkenza mjekësore teknike, ku edhe këtu në bizutorin ndekët e infirmeris përgjithshme, infirmeris më mini, imagjeri, fizioterapi e këta. Të preferuar e janë dhe ndekët e informatikës, teknologjisë informacionit. Programet e mësuesis vjojnë të pareqesin interes të ullët, por nuk rezikojnë të mbyllen. Ndërkohë, ndryshe paraqitet situata pas raundit të parë të regjistrimeve në Universitetin e Qerem Çabej të Gjirokastrës. Pran këtij universiteti këtë vit akademik kanë patur interes më të lartë për regjistrime, ku përveç degëve të mjekësisë dhe biznesit, ka interes edhe tek mësuesia. Në universitetin ton ka pasur një numër relativisht të lartë aplikantësh krahasuar me vitin e kaluar, që nëse referohemi statistikave, këto aplikime janë 20-25% më të larta se aplikimet të vitit kaluar, bëmres se degët më të kërkuarat të universitetit tonë, si zakonisht gelet dega e infermeris, kemi një farë rritje të interesit në mënyrë relative për degët e mësuesis. Në Universitetin e Gjirokastrës, këtë vit akademik janë çelur edhe disa programe studimi në bashkëpunim me Universitetet Italiane, të cilat në fund u japin studentve diplomat të dyfishta, edhe nga Universiteti Gjirokastrës, edhe nga ato homologet italiane.